Përshëndetje dhe mirë se vini kthyer në një tjetër video të kanalit. Ju jeni të rinj, mirë se erdhët. Unë jam Danja, ju ndodheni tek Danja's Channel. Po mbije shumë dielli. Ti vita ma jep çikat kapelen. Do ma marr era kam fit po. Atëherë. Sot është dita e nesëme, do të thënë dita pasturit, ju sa shumë thuash. Është dita pas turit të safarit dhe ne do të shkojmë tek një ishull, më duket se quhet Paradise Island. Nuk kam shumë e sigurt. Mendoja që të shkonim tek ai Orange Island, Orange Bay si e ka, po gjithsesi edhe këtu bëm. Tani programi i ditës është që do shkojmë në ishull, do qëndrojmë rrugës ose më saktë detit, do hidhemi, do lahemi. Dhe pasta kemi edhe trekën që duhet ngrënë këtu në anije. Pasta kthehemi, kaq me sa di unë, nuk di gjë tjetër. Jam shumë e lumtur që paktën sot do kemi mundësi të lahemi se dje. Kurse nesër kemi tur tjetër, nesër është shtunë. Edhe pasta në ngjere vetëm ditë e dielë dhe dita e hënë për t'u larë, për në detë me ta. Se tre ditë nga 6, nga 7 i kënë vetëm turës. So yeah, tani duhet vetëm të luaj me krem, të luaj edhe këtë bijën këtu, që të më zërë dielli tamam. Edhe kur të nisemi do e lajmëroj përsëri. Po më ke gjumë të këtë dielli. Tani kemi zbritur poshtë tek pjesa, çfarë quhet kjo? Bagazh. Te garazhi, te garazhi anijes. Edhe do na shpjegojnë se si funksionon diving. Edhe unë do vetëm e natë që do bim dive që të një të një. First, I want to ask you, who, everyone here is the first time for diving? Yes. Yes. It will be a waste of time, okay? Vendosim këto pesha këtu. Edhe më dimë frym. Dorin dit. Oh, do t'i vendos dorit atë tani në bon balon. Can I put this one first? Oh, it's too tight, I didn't breathe. So you have to tear this. Thank you.
diving, snorkeling është diçka. Edhe u hodha gjithë ato herë, këtë kaqë se hedhuri aty vetëm gjithë. Tani plani është që do ham, se na griu në shkollë. Edhe pastaj do vim në Ishull. Ishte që ja me për eksperjenca me bukur që kam kaluar në një jetë time. E kisha në vidi pare për shtiri që të ambientohesha me frimarin, që ta rregulloja. Pastaj pas të rregullova, do të mbetej. Pasha po që vetëm këtu poshtë ku ishim që parë që bëm tutorialin e diving se është dreka nga griu në qërojë që bëm që ka do hangë një gjemë apo? Një pangre atë e qa ishte kjo me pull? Me pull, që ku dimit që ka të brenda kjo ishte uriz pa gjë makarona gjoja me salcë domate, po kësë qka edhe ca gjoja tjera kafe që nuk i marrë vesh. Patate edhe salat. E një kola, ka që morën për të vetë. Sa të bukur! Na erdi taksia për të na çuar në Ishull. Një pjesa tjetër e grupit ynë që të laheshin, kurse unë qëndrova këtu të flas çik me ju, edhe porosita edhe një koktejl pa alkol, edhe ca ujë. Edhe çfarë është ajo? Çfarë është gurësht? Gurësht, hajde të bish tash. Gurësi. Si kshu, çfarë quhet? Ato lakra. Lule lakër, si lule lakër. Hajde, hajde se disa ngjëra. Lule lakër i prishur. Porosita unë, pasaj do vi. Porosita Havana. Po për mua. Ti ishe në dot. Po qa po atje. Pitate më mbani. Ikse do më lagësh kamerën. Ta pojtë që pa dhe. Hajde la, ta të mjetë. Hajde sa shumë i grotë. Pasaj. Atëherë. Jam super kënaqur deri tani. Sidomos me atë diving. Eksperienca me bukur. Deri tani. Mbaruam edhe turin këtu tek Paradise Island. Dhe tani po ikim për në hotel Dove Dielli. Tani të dalë këtu për para, të shtrijem, të lyhem edhe të piqem nga mbrapa. Se nga për para jam skuqë. Jam e zez, super e bardh. E zez, e bardh. Do lyhem këtej tani edhe ati, ahaha. Pasha. Po vjen fundi, tani do kthehemi dhe po ju përshëndes me këtë perëndimin e diellit, ka ishte bukur. Hi, nga dhoma përsëri.
Baroi edhe udhëtimi siç e pat me perëndimin e diellit. Tani jemi në dom, u bëm gati, un kam veshur këtë fustanin që vesha. Pse më rikau kështu këtu ato? Që vesha për diplomimin e Alexis. Edhe do vesh edhe një paltaka të bardha. Flokët i hoqa gërshetat i kam lënë kështu, të lira. Dhe do t'i lajë kur të kthehem. Tani do shkojmë tek një restorant grek, sepse kemi rezervuar në orën 8:30. Do ju marr edhe atje me vete dhe do ju mbyllim këtu dhe videon e sotme, dhe turin dhe ditën e sotme. Tani kjo është një pishin tjetër e resortit. Këtu pastaj është një bar, që quhet Latitude Bar, ose Latitude. Latitude. Dhe pastaj në qoftë se ik majtas. Në sfond, atje, kemi restoranti, po unës përshikoj nga sytë, janë vishë edhe me taka. Bukur duket. Dhe unë me që jemi për të vajtur në restorant grek, edhe pash nga storit e Daisy që kishte qenë para disa vitesh, u vesha e tëra me të barë dhe ndosa edhe këtë varsën që se kam vendosur asnjëherë, që kombinova me këpucka që i ka me ditka, edhe çantën e zezë thjesht për ta thyer. S'ka marrë çantë tjetër për gjë. Hajde me nusë kushëririt me motrën. Me motrën e kushëririt. Dorën, ma pusni dorën se jam princesh. Hajde. Ma pusni dorën. Ma pusni dorën. Helen's Bio Line, Helen's Bio Line. Sa të më paguash për këtë reklame që po të bëj? Do t'ja darkën falë. Darkën këtu? Që e kam paguar me këto lek të mia. Në një qëtë bëjmë fatit i keqë. Hajt, hajt. Ose i bukur që janë kërë. Wow. Ema. Wow, sa bukur. Ja, si është e restoranti grek. Shi, sa bukur. Tani, me kaj sa kemi porositur ne, një salat, tzatziki, na son edhe pite, pite greke, jo kjo është italianqe. Kjo është arabe, më, qa italianqe? Shumë zhgënjim. Ato janë, qa janë ato? Mushroom. Kërpudha të pjekura, të zira. Të marinuara. No, thonë qupat, no, nuk të përqyen. Me gjithë se këto të dyja kam putur kokën edhe, aha. E jemi në aksion të shi? Ato kanë myllur nuhatjen edhe po tani po presë edhe unë të vinë. Po kështë e di sa i ke hedhur e ke bërë herë. Shkon kjeti me salatën ti. Dhe herë. Erdi dhe pjata ime. Patatet furës me kotopullo. Me pullë do me themë. Pësë është në një gjë kështë e di se qarë, po e isa. Dhe ta mi erdhëm prapë në dhëmë. Kam një të re. Po veqënë se nesër kemi udhëtim shumë të gjatë. Blem nga një nga kjo gjëja për qafën. Atere, tek restoranti grek, neve na thanë që kishte gjëja shumë të shumtuara dhe nuk ja vlente që të shkonim, por ne shkuam gjithsesi se donim ta provonim vetë. Unë fakt ajo që mora ishte lezeqme, vetëm se këta, o zoti më madhe, e përdorin këto erëzat edhe këto gjërat pikante të... janë shumë të shumtuara. Edhe pak ishte vapë se ishte ambient jashtë. Edhe pak nga ato gjërat pikante, edhe unë mora, flakë, tani dojë direkt të bëj një dush, më po si dojë më thajnë edhe këto flokët, duke di. Edhe të shtrihemi për gjumë, se një gjysmë duhet jemi në këmbë. Kështu që po e mbyll videon, në qofë se do kemë në një që tjetër, do e themë në fund të gjithë, në një video do me thënë që do bëjt për mbyllja e gjithë këti udhëtimi dhe këtyre pushimeve këtu në Egjipt. Mos harroni të bëni subscribe, like, share, comment, më ndiqni në rrjetet e mia sociale, në Instagram dhe në TikTok, dhe do të shihemi në videon e radhës. Ju puth dhe ju përqafoj të gjithë. Mua. Bye.